Zotin Elbert Kresniqi, ministër të administrimit të pushtetit lokal, dua të përshëndes në këto momente, na bashkohet në këtë lidhje të drejtë për drejtë. Kënaqësi që jeni me ne, zoti Kresniqi, faleminderit për kohën tuaj. Mendesoshit. Zoti ministër, e mendonim shtatorin në fakt si periudhën kur do duhet të niste puna për organizimin e zgjedhjeve të reja në të katër komunat veriore. Në çfarë pike jemi në këto momente dhe meqense prej fillimit të gushtit është ngritur edhe një grup pune për hartimin e udhëzimit administrativ që e mundëson nisjen e peticionit për largimin e kryetarëve të komunave. Tashmë ky udhëzim është gati edhe pse në fundjavë në Mosgaboj u shty afati me 3 ditë. Çfarë parashikohet në këto udhëzim meqense është ai që i hap rrugë procesit të organizimit të zgjedhjeve të reja? Andres, për intervistën, kënaqësi që të kemë mundësi të drejtohemi për punën e këtij grupi punës. Faktikisht dua edhe të bëj të qartë se nuk është shtyr asnjëherë afati, mirë po ne kemi përfunduar pjesën e konsultimeve publike dhe pastaj kemi pranuar një numër të madh të komenteve nga partnerët vendorë dhe ndërkombëtarë, dhe të cilat ne i kemi trajtuar me vëmendje të shtuar dhe grupi punës ka pas nevojë që të inkorporoj një pjesë nga to në draftin final dhe të bëj edhe rregullime gjyqësore në dy gjuhët e tjera, në atë serbisht dhe në anglisht, dhe mund të themi që tani më kemi një udhëzim administrativ i cili buron nga ligji për veçërisë lokale dhe i cili e rregullon procesin se si mund të largohet kryetari nga zyra e tij përmes një peticioni si bazë ligjore e cila buron në nënin 72 të ligjit për veçërisë lokale. Tani më ky udhëzim administrativ është thuajse gati edhe gjithçka është e planifikuar mirë në dhe në detaje nga grupi punuesil edhe shfrytëzoi rastin të pandroj për një punë të jashtëzakonshëm për shkak se kanë qenë edhe në presion të kohës që këtë udhëzim administrativ ta bëjnë brenda përmenda një muaj. Dhe nëse flasim për kohë, ka afate konkrete apo parashikime konkrete se kur iniciohet kërkesa për largimin e kryetarit të komunës, sepse në këtë rast kemi 4, dhe cili do të jetë roli juaj si ministri e administrimit të pushtetit lokal më pas në mbledhjen, dorëzimin, por edhe verifikimin e firmave për nënshkrimin e peticionit? Mund të them se roli jonë do të mbetet ai i cili është i rregulluar edhe me ligje dhe kushtetutë, që është organ ministri mbikëqyrëse e komunave të Kosovës, edhe ne si ministri i cilt edhe jemi i përgjegjës për ligjin për veçërisi lokale, kemi shfrytëzuar të drejtë në mënyrë që të punojmë një udhëzim administrativ i cili parashe edhe formën e largimit të kryetarëve nga komunat përmes peticionit. Mirë po, duhet ta bëj të qartë se kjo nuk ka të bëjë vetëm me komuna specifike, si në rasti i Veriut, po kjo mund të shfrytëzohet nga të gjithë qytetarët për prinësimin e iniciativave qytetare për largimin e kryetarëve nga zyra përmes peticionit, kudo në Republikën e Kosovës. A është gati formulimi për peticionin, zoti ministër? Tani me si ministri kemi gati udhëzimin administrativ dhe pjesa tjetër është mandej në dorën e qytetarëve, të cilët duan ta shfrytëzojnë të drejtin e tyre. Do të thotë ashtu siç edhe buron nga ligji për veçërisi lokale, në 72 këtij ligji parashet që 20% e qytetarëve nga trupi votues i një komunës të caktuar mund të iniciojnë këtë proces për largimin e kryetarëve dhe pas mbledhjes së nënshkrimeve ne kemi parapara tash me këtë udhëzim administrativ se si duhet të jetë përmbajtja e këtij peticionit, se si duhet të organizohet ky peticion, si informohet kryesuesi i kuvendit, ashtu siç është paraqitur edhe në ligjin për veçërisë lokale, se si informohet KCZ-ja, se cili është mandej edhe roli i secilës palë në mënyrë që të garantohet një drejtë qytetare, për shkak se mund të kemi situatën kur një kryesues i një kuvendit të komunës mund të jetë në koordinim me kryetarin e asaj komunës ose mund të mos jetë aty edhe mos të përmbush një të drejtë, një obligim të tij, dhe pastaj një drejtë qytetarëve mund të mbetet ashtu e pa implementuar, dhe përket si ministri përgjegjëse për komunat jemi për kujdes që në këto situata mos të kemi dy mendësi, mirë po të jetë qartë se si duhet vepruar. Tashmë është thuajse gati edhe në momentin kur qytetarët, në momentin kur publikohet në gazetën zyrtare, qytetarët e secilës komunë në Republikën e Kosovës me një arsye specifike mund të iniciojnë nënshkrimin e peticioneve dhe roli i secilit akter në këtë mes është i definuar. E qarë, zoti Kresniqi, një ditë më parë, serbët thanë se po, janë dakord për të mbajtur zgjedhjet e reja në veri, janë dakord të marrin pjesë si votues, apo edhe si kandidat, por për këtë kanë kushte. Që nisin që me formimin e asociacionit komunave me shumicë serbe, më pas me largimin e policisë të Kosovës nga veriu e njësër kushtesh të tjera. Por, a mund të themi që
sigurisht që mund ta themi që flasim me gjuhën e Beogradit zyrtar, sepse këtë e kërkon vazhdimisht Vučić, e kërkoi edhe javën e shkuar nga samiti i bled ministri Dačić, por pa realizimin e këtyre kushteve, a mund të themi se rrezikon që serbët ta bojkotojnë edhe një proces të ri edhe zgjedhje të reja, apo për këtë ja keni lënë në dorë ashtu siç janë zotuar zotit Borrell dhe zotit Lajçak? Jo, ne nuk mund të lëmë në dorë të askujt obligimet tona si institucione. Çka është e rëndësishme është fakti që kërkesa për reagimin e kryetarëve me anë të dorëheqjes ka qenë kërkesa e Serbisë, do vazhdon të jetë kërkesa e Serbisë, për ata ne kemi parapon një përmbushje të ligjit përveçërisë lokale për mes udhëzimit administrativ siç është e paraqitur, dhe kjo është një nënën tjetër edhe një garancë që nëse ka vullnet për zgjedhjet e parakoshme në ato komuna, Qeveria e Republikës Kosovës e ka bërë të qartë nga fillimi që ne e kemi të qartë faktin që pjesëmarrja në këto zgjedhje të fundit ishte e vogël dhe mund të flasim për zgjedhje të parakoshme, mirë po për të shkuar në zgjedhje të parakoshme duhet të ketë edhe kërkesa demokratike. Kjo është një kërkesë demokratike, kur do që shfrytëzohet kjo e drejtë dhe qytetarët e secilës komunë, jo vetëm atyre në veri, po edhe në pjesën e tjetër të Republikës, nënshkruajnë një peticion me 20% dhe KCZ verifikon që këto 20% jenë të sakta, do të organizohen votimet për largimin e kryetarëve nga komunat, dhe në momentin kur në ato votime deklarohen 50+1% në të njëjtën formë se si është zgjedhur një kryetar komune, mund të organizohen zgjedhjet e parakoshme në atë komunë. Do të thotë, nëse kjo bëhet, do të kemi edhe një argument shtesë që qytetarët janë të interesuar për mbajtjen e zgjedhjeve. Por pjesa politike nuk ju takon juve. Pjesëmarrja e serbëve apo jo? Ne si institucione jemi përgjegjës të garantojmë zgjedhje të lira dhe demokratike. Edhe do të inkurajojmë gjithë që të marrin pjesë në secilin proces zgjedhor, është e kuptueshme. Mirë po, këtu fillon dhe përfundon gjithë obligimi jonë. Ne kemi pas një vakum legislativ të pjesa e udhimit administrativ, ta një mërë kemi plëcuar, mos të arrem që kjo është një ministri të cilin sërbet për vitet të tëra ka në veç, edhe nuk kam pas asë njerë iniciativa për të plëcuar aktet ligjore dhe në ligjore cilat do të regulojnë më shumë veqërisin lokale në Kosovë. Ta një si qeveri kemi njës këtë pun, kemi përfunduar në këtë pun, dhe është një instrument në duorën e qytetarëve.